Profesori i njohur i filozofisë Krist Shtufi me përkthime ka filluar të merret qysh herët, pra që nga mosha 22 vjeçare. I ka përkthyer veprat e Wittgensteinit, një prej filozofëve më të rëndësishëm të shekullit 20. Pastaj veprën Problemet e filozofisë të autorit Bertrand Russell, i cili përket filozofisë analitike, dhe së fundi kemi edhe një përkthim tjetër të rëndësishëm, Parathënia e fenomenologjisë së shpirtit të filozofit gjerman Friedrich Hegel. Vepra Fenomenologjia e shpirtit dhe në kuadrë të saj edhe Parathënia si pjesë më e thuk të saj, është një prej veprave më të rëndësishme në historinë e filozofisë dhe kështu e konsiderojnë edhe pjesa më e madhe e historianëve të filozofisë. Sipas vlerësimit kritik, kjo Parathënie duhet të akceptohet si propedeutik e fenomenologjisë, një stërvitje intelektuale para udhëtimit të vështirë në pyjet e dendura konceptuale të saj. Si vepër më vete, libri më i ri i përkthyer nga Krist Shtufi, Parathënia e fenomenologjisë së shpirtit, u botua nën kujdesin e shtëpisë botuese Alfabet J&H me sedi në Prishtinë. Përkthimi i kësaj pjese, do të thotë Parathënies së fenomenologjisë së shpirtit, ka ardhur si ide për shkak të nevojës së teksteve filozofike në gjuhën shqipe, mungesës së tyre, do të thotë sidomos të filozofëve gjermanofolës, dhe ka mendu që është një sfidë e madhe dhe të përkëthimi i fenomenologjisë së shpirtit, ose fenomenologjisë së frymës, por ja, e kam nisë këtë përkëthimin e kësaj vepre me një shpresë se dhe të dalë diçka e mirë. Natyrisht se është sfidë e madhe për arsye se teksti Fenomenologjia e shpirtit e Hegelit është një prej veprave më të zërshme për me përkthy në gjuhët e caktuara, domthonë për arsye të asaj se vetë si tekst ose si si tekst që e përdor një gjuhë jashtëzakonisht të ndërthurur, të gërshëtuar, të nocioneve të cilat vinë si për e qili, si me thonë, edhe bile Schopenhaueri thëtë se e përdor një gjuhë si të një të çmendëri, ose që përdor njërës në shtëpi të çmendurve. Me gjitha të, këtë tekst është shumë e rëndësishme dhe kam mendu që është një libër shumë interesant për të përkthyer. Dhe kam marrë si iniciativë me përkthyer me shtëpinë botuese Pema fillimisht, që është në Prishtinë. Dhe tani kena bo një farë marveshje që Parathënien të botoj të shtëpia ime botuese Alfabet J dhe H, për arsye se kam dasht që në një farë forme të jetë edhe një vepër e imja në shtëpinë time botuese, edhe një farë degustimi i asaj që vjen edhe ma vunë, për arsye se kjo është në fakt edhe thelbi i asaj që vjen ma vunë. Dhe në një farë kuptimi edhe thelbi i asaj që vjen ma vunë, por mund të konsiderot edhe si vepër në vete, për arsye se i trajton në mënyrë të thukt, të shkurt, të shpeshherë të pakuptueshme në atë mënyrën analizuese që jemi mësuar na me kuptuar gjërat, i shpjegon disa tema filozofike të cilat Hegeli i trajton tani në veprën e tij edhe në sistemin e tij filozofik. Për arsye se në fakt fenomenologjia e shpirtit është në një farë kuptimi kulmi i filozofisë edhe i sistemit filozofik të filozofisë së Hegelit, që është një prej filozofëve më të rëndësishëm gjerman, por edhe kjo vepër merret si një prej veprave më të rëndësishme të historisë së filozofisë, dhe edhe ma e vështira për me u, ndoshta krahës metafizikës e Aristotelit, ma vështira për me u përkthy në gjuhën, në ndonjë gjuhë përkatëse.
Kjo vepër monumentale, sipas përkthyesit Krist Shtufi, vlerësohet si më e zorshmja nga të gjitha veprat filozofike perëndimore për përkthim në gjuhët përkatëse. Deri tani e kam veç 10 vepra të përkthyera nga kryesisht nga gjuha gjermane në gjuhën shqipe. Dhe kjo është vërtet një prej më të zorshmeve që ekziston, e për mua ka qenë vërtet sfidë e madhe. Sidomos kur gati secili nocion që e përdor Hegeli është i ndërthurë edhe me filozofinë e tij dhe ka terme, nocione, shprehje të cilat nuk i përdorin filozofët të tjerë, dhe ju jep një konotacion të vetin brenda sistemit të tij. Për shembull, jemi mësuar me nocionet në vete dhe për vete që e përdorim shpesh, dhe atë kjo e fut në sistemin e vet këtë nocion dhe i jep një konotacion tjetër, ose nocioni i që është shumë i rëndësishëm, është nocioni i heqjes, aufheben është në gjuhën gjermane, dhe ka kuptimin e, tash, ka kuptime të ndryshme se si mund të përkthehet ky nocion, dhe është shumë vështirë dhe duhet me fut në sistemin e tij. Ka kuptimin edhe të heqjes, të eliminimit, ka kuptimin edhe të ruajtjes, ka kuptimin edhe të lartësimit, më hënë të ndonjë nocioni, ndonjë vedije, ndonjë ligji, e kështë më radhë, dhe të edhe është shumë vështirë në që se nuk shihet sistemi i ti si tërsi të përkthehet në mënyrë bukfale, për këtë arsye duhet edhe me njohë sistemin e ti, ose spaku me studiu sistemin e ti, që në fund të dalë çdo nocion i përkthyer ashtu sikur se duhet ose si sikur e ka menduar autori. Në vazhdim, përkthyesi Krist Shtufi shkëput për lexim paragrafin numër 25 nga libri Parathënia e fenomenologjisë së shpirtit dhe më pastaj e zbërthen atë në përpikëri. Hegeli thotë kështu: se ajo që është vërtet është reale vetëm si sistem, ose që substanca është esencialisht subjekt, kjo shprehet në përfitimin që është shqipton atë që është absolute si shpirt. Koncepti më sublim e që i përket epokës më të re dhe religionit të saj. Vetëm ajo që është shpirtërore është reale. Ajo është esenca ose ajo që ekziston në vetvete. Ajo që ndërlidhet dhe ajo që është e përcaktuar, qenja ndryshe dhe qenja për vetveten, dhe ajo që mbetet për brenda vetes në këtë përcaktueshmëri, ose në qenjen e saj jashtë vetvetes, ose është në vetvete dhe për vetvete. Por pikrisht kjo qenje në vete dhe për vetvete fillimisht për ne ose në vetvete është substanca shpirtërore. Kjo duhet të jetë gjithashtu për vetvete, duhet të jetë dije e shpirtërores dhe njohje vetvetes si shpirt. Dhe me thënë, ajo duhet të ekzistoj si objekt vetjak, por po ashtu drejt për drejt si objekt i hequr, aufgehobener, i reflektuar në vetvete. Ajo është për vete, vetëm për ne, për atë sa përmbajtja ti shpirtërore prodhohet nga i vetë, por për atë sa për vete është edhe për vetën e ti, ky vetë prodhim, koncepti i pastër, është për të në të njëtën kohë elementi objektiv, në cilin ai ka ekzistencën e caktuar. Dhe në këtë njërë është në ekzistencën e caktuar të ti, për vetë vete një objekt i reflektuar në vetë vete. Shpirti zhvilluar në këtë njërë, që di për vetën si shpirt, është shkenca. Shkenca është realiteti i ti dhe sfera që ai ndërton për vete në elementin e vetë. Kjo është një tekst shumë i ngarkuar me nocione të Hegelit, e dëgjum dhe të tekstin fjallë për fjallë, dhe aty i dëgjojmë edhe fjallët si qëka është ajo, qëka është reale, qëka është e vërteta, dhe fjallia parë thëtë se ajo që është e vërtet është reale vetëm si sistem, ose që substanca është esencialisht subjekt, kjo shprehet në përfitimin që shqipton aty që është absolute si shpirt. Se ajo që është e vërtet është real vetëm si sistem. Dhe dhe
Këtu e shohim edhe një teori të Hegelit që ka teorinë e koherencës për të vërtetën, dhe që e vërteta është ajo që është vetëm nëse brenda sistemit, vetëm kur ndërthurët me pohimet dhe tjera, vetëm brenda një teorie, më nuk mund të ketë, si pas Hegelit tash, të vërtet të shkoqitur në jashtë kontekstit, por duhet të jetë vetëm ajo që ka është e vërtet duhet të jetë brenda një sistemi. Si për shembull brenda sistemi, një sistem matematikor, ose një sistemi mund të jetë edhe logjik, ose ndonjë në përgjithësi brenda një sistemi, ose brenda një koherencë të pohimeve e kështu me radhë. Pastaj thotë në fund, shpirti i zhvilluar në këtë mënyrë që di për veten si shpirt është shkenca. Çka është shkenca? Dhe në fakt Hegeli e trajton në fenomenologjinë e shpirtit sistemin e shkencës dhe e lidh me me shpirtin që zhvillon ose e zhvillohet në vete, në për sipas botëkuptimit të tij, në për disa faza ose në për disa fusha caktuara, si në fushën subjektive të unit që e ka njeriu, si në fushën objektive të që e gjejmë në familje, në shoqëri, në shtet, por po ashtu edhe si shpirt që zhvillohet edhe në për sisteme si kurse janë arti, religioni dhe filozofia, si kulmi i zhvillimit të shpirtit. Dhe edhe kjo e ndërlidh, e lidh shpirtin në fenomenologjinë e tij me paraqitjen e një dije që duket që shfaqet në një farë mënyre në këtë formë, në këtë subjekte që i përmenda më herët dhe në këtë sisteme. Edhe e sheh e zhvillon ose e shpirti zhvillohet në një farë kuptimi në këtë mënyrë, në këtë fushë. Hegeli ishte një prej filozofëve më të mëdhenj në Gjermanë dhe njëherë është një prej filozofëve më të rëndësishëm në tërë historinë e filozofisë. Krejt ata që studiojnë filozofinë dhe ata që janë të interesuar për filozofi, nuk mund të kalojnë leximin e filozofisë ose të teksteve të historisë së filozofisë pa hasur në Hegelin. Ndikimi i tij ka qenë i madh edhe te filozofët e mëvonshëm e deri te filozofët analitik. Por ky është i rëndësishëm për arsye se edhe pse nuk analizon në kuptimin tradicional të fjalës analizë, megjithatë edhe me këtë tekst shumë të vështira, edhe shpeshherë të pakuptueshme, hedh dritë mbi disa probleme filozofike e sidomos që jep një sistem të vetin se si e koncepton Hegeli dijen edhe zhvillimin e frymës ose të shpirtit në përgjithësi, edhe personal, subjektiv, edhe objektiv, edhe të arteve, e religionit, edhe të filozofisë në përgjithësi. Kësisoj, fenomenologjia në thelbin e saj është një konstatim dhe një paralajmërim. Si pas kritikës, është konstatim i prerjes së madhe epokale, që ka ndodhur me shfaqjen e modernitetit dhe paralajmërimi vështërsive dhe sfidave të cilat na presin në horizontin e tij të hapur para nesh. Që kjo vepër të mund të kuptohet më mirë, gjithsesi është i nevojshëm udhëtimi në përparathënien e shkruar për të nga vetë autori i saj. Në 20 vjetorin e vdekjes së poetit Jakub Ceraja në Muzeun e Qytetit të Mitrovicës, ditë më parë u promovua libri Ndërrim Dhome, libër ky që përmban poezitë e fundit të shkruara nga poeti pak para vdekjes, organizuar nga shtëpia botuese Jakub Ceraja në bashkëpunim me Muzeun e Mitrovicës. Jakub Ceraja është cilësuar si poeti sfidave të përhershme dhe ja dhe dashurisë. Si njeri e si krijues, ka jetuar dhe vepruar në kohë e rrethana historike. Se poezia është rruga drejt vizionit shpirtëror të shoqërisë dhe universit, këtë e dëshmon edhe poeti Ceraja, që në përmjet artit të ti, realist, pasqyron botën e ti të brendshme. Një jam diçka tjetër nga të gjithë të tjerët në këtë mes.
nëse më kërkoni të njeriu, do të më gjeni të Zoti, se hyu është vetëm dashuri. Nëse më kërkoni të ka dheu, do të më gjeni të djerë se e gjaku, se atë dheu paliri është shkretëti. Me dy shekuj yllësie, poezis jam barova kurorën e kopshtit më të bukur në Ballkan. Si pas studiusit e letërsis, Miftar Kurti, Jakub Ceraja është poeti angazhuar, poeti kohës dhe rrethanave. Ati asnjëherë nuk i ka munguar frymëzimi. Se është kështu, dëshmon poezia e tij e fundit që sapo e dëgjuam me titull Unë, e shkruar më 6 gusht të vitit 2001 në orën 22:30 të natës. Pra deri në 20 ditëshin e fundit të jetës e tij, ai shkroi poezi. Rikena, faleminderit që gjithë të kohë të arvillojmë një intervist për librin e fundit një dëshkrim të poetit Jakub Ceraja. Si pyti fillestar për një ndërësa pak të ndali me se cila është simbolika e këti titulli Ndrymdhome. Te titulli librit dhe të Ndrymdhome është poezia mërëna tyre këti libri. Poezia e cila dhe të ka titullin vetë Ndrymdhome, pasi poeti lëngonte nga një sëmundje, dhe ishte në ishtrirë në spitalin e Prishtinës, dhe ajo ndrimi dhomës nga një dhomë në dhomën tjetër, do të thotë poetin e ka frymzu si duket dhe ka arritë që përmes vargjeve të tregoj, do të thotë një pasqyrë, do të thotë shpirtit të tij, do të thotë duke laboru, do të thotë në simbole, në fjalë, do të thotë që do të thotë lidhen pak a shumë edhe me jetën dhe vdekjen, a? Dhe ky titull i poezisë na fjeti më shumë neve si shtëpi botuse, si familje, pashtu edhe profesor Agimincës redaktori librit, dhe vendosëm që titulli librit të jetë Ndrymdhome, nga sa dhe poeti kishte 20 vjetorin e vdekjes e ti, dhe nga kjo jetë në Amshem dhe dhe të është një Ndrymdhome. Për këtë përmbledhje me poezi kanë dhënë vlerësime të ndryshme, sidomos profesor Agimvinca. Pa mund në ebë një dhjur një vlerësim se cila është tematika këtyre poezive? Jam poezi të fundit, do të para vdekjes së poetit dhe përshkruhet gjendja emocionale e tij, po asnjëherë, do të thotë, edhe pse ishte i shtrirë në spitale, herë në Prishtinë, herë në Tiranë, prapse prap nuk dorëzohej, dhe arrinte që përmes frymëzimit të tij të thurte dashurinë e për popullin, njeriu, familjen e krejt. Do të thotë, jam poezi të një kohe shumë të shkurt, ndoshta mund të quhet një muaj, i cili do të thotë ka vujt gjatë asaj periudhe në për dyrt e spitaleve, siç e përmendëm do të thotë në këto qytete, po asnjëherë nuk është dorëzu, po gjithmonë duke arrit dashurinë e madhe dhe simbole do të thotë duke fut atë dhe dashurinë, familjen, bukurin, dhe të shpirtërore në to. Si pas vlerësimit kritik, imaginata e poetit Jakub Ceraja bredh në histori e mitologji. Shkodra, Kruja, Vlora, Flamuri, Plisi, Dardania, Osokuka, Is Boletini, Bajram Curri, Prekazi, Uqëkëja, Adem Jashari, janë temat dhe simbolit e ti të preferuara. Poeti iku do të në Amshem me andrën e ribërjes poplit si në kone Skënderbeut, pashtu dhe në vargjet e Naimit, do të duke i përdor temën këtë vepër, pashtu dhe në veprat e tjera simbole, do të duke fillu nga Skënderbeu, Isa Boletini, periudhën e luftës Prekazit, do të thotë janë këto simbole të cilat autorin e lidhin me atë dhe dashurina, dhe gjithmonë dashuria ndaj atë dhëut ishte do të thotë një këmbgulje e tij që poezia e tij do të thotë ketë këtë temë. Dhe një herët
kjo e çonte edhe në rrezik do thotë jetën e tij shpashherë, do thotë për shkak të këtyre ideve, temave që i trajtonte në veprat e tij. Edhe pse poeti Jakub Seraja ishte në ditët e fundit të jetës së tij, asnjëherë brenda këtyre poezive nuk e përmendi fjalën vdekje. Gjatë krejt të poezive, do thotë, pavarësisht lëngimit të tij, të shëndetit, ai asnjë poezi, as poemën që ka dialogun me atin e tij me babën, nuk përmend vdekjen. Gjithmonë është dashuria ndaj atëut, ndaj shoqërisë, dhe kjo e bën, do thotë, edhe kritikun profesor Agimincën, do thotë që një herë ta quajnë testament, po edhe një herë një dhjat e poetit, do thotë se mbrana një vujtje, do thotë siç e ka përjetuar im at, do thotë të smundjes asnjëherë nuk e përmend vdekjen. Dhe për lexuesit besoj se lejni për si familje, po edhe lexuesit do thotë e marrin tamam një dhjat, siç e citon edhe profesor Vinca. Të veçantë librin poetik Ndërrim Dhome e përbëjnë faksimilet origjinale të botuara, dhe njëherësh këtë vlerë jashton bukurshkrimi i poetit Jakub Seraja. Pra është një tablo reale jetës e tij e gërshetuar me shumë jeshtri. Libri është i ndam dy pjesë, do të kemi nda, kemi nxjerr dorëshkrimin e faksimiles, do të kemi bërë në formën e kompjuterit. Është rrit bukurshkrimi nga autori, do të edhe në momentet e vështira të jetës së tij, është befasu edhe vetë redaktorit, dhe thëtë, dhe kemi vendosë që të libri të botohet në dy pjesë, dhe të edhe faksimilja e dorëshkrimit, nga serun bukurshkrimin shumë. Në këtë libër poetik kemi të bëjmë me një rrëfimtar që ndërton një fakt, një situatë të ndodhur, të shkruar me një gjuhë të pasur letrare. Madje, bukuria kësaj përmbledhjeje, sipas kritikës, qëndron te figurat stilistike, si që janë epiteti, krahasimi, simboli, metafora, anafora, epifora, aliteracioni, hiperbola, gradacioni dhe ironia. Kuptohet që është e shkruar me bukur dhe formën e mënyrën letrare, po është e kapshme, do thotë, për lexuesin nga se është përjetimi i poetit gjatë rrugtimit të smundjes së tij, do thotë, bën rrugtimin nga Spitali Prishtinës që shkon në Tiranë, spitalin aty për të kërkuar kurim, duke shëtit, duke kalu edhe në kruj dhe duke i përdor simbolet të kombëtare në ato pjesë të shkputura të veprës ndrymdhome. E sipas redaktorit të librit, profesor Agim Vincës, ky dorëshkrim ku krahas vargjeve ka edhe ndonjë shënim në prozë, dëshmon se autorit e tij, as në grahmat e fundit të jetës, nuk i mungoi frymëzimi dhe kthjellësia shpirtërore. Ajo që me një fjalë të huaj quhet luciditet. Andaj botimi i tij në 20 vjetorin e ndarjes nga jeta e poetit është nderimi më i mirë që mund t'i bëhet emrit dhe veprës së tij. Libri Lëvizjet Studentore për Republikën e Kosovës 1968-1981-1997, botuar nga shtëpia botuese Artini në Prishtinë me autor Adveja Temi, ofron të dhëna historike mbi lëvizjen studentore në Kosovë. Duke kombinuar me shkatësi materialin arkivor dhe historinë gojore, ky studim unik adreson rolin e rëndësishëm të tri valve të ndryshme protestash studentore në Kosovë. Në përmjet dëshmisë originale empirike, si pas vlerësimit kritik, Adveja Temi sjell një huri të rëndësishme, duke zgjeruar hulumtimin mbi politikën kontradiktore të arsimit të lartë dhe politikës studentore në përgjithësi. Teza kryesore e librit është se këto tri demonstrata studentore ishin vendimtare në zhvillimin e ngjarjeve të cilat quan në pavarësimin e Kosovës, duke qenë se ruajtën vizionin për Republikën e Kosovës, si dhe luajtën rol në mobilizimin politik të shoqërisë kosovare dhe ngritjen e çështjes së Kosovës në nivel ndërkombëtar. Sipas profesor Gazim Selaci, secila nga demonstratat e studentëve kishte kërkesa pak a shumë të ndryshme dhe të dalluara. Arsim të lartë në gjuhën amtare në 68-ën, kushte më të mira jetese në universitet në 81-ën dhe autonomi akademike në universitet në 97-ën,
Por në të trijat, u shkri kërkesa për Republikë, qoftë brenda a jashtë Federatës Jugoslave, sa do që ky nuk ishte qëllimi kryesor ose filestari tyre. Studimi ndërtohet brenda traditës së sociologjisë dhe shkencës politike në teorizimin e lëvizjeve shoqërore dhe protestës, por edhe pasuron atë traditë. E fillova ta shkruaj këtë libër vetëm pak kohë pas përfundimit të presidencës sime, pasi unë dhe Michela hipëm për herë të fundit në Air Force One dhe udhëtuam për në Perëndim, për një pushim që e kishim shtyrë për fund. Kështu e nisë rrëfimin e kujtimeve të libri Tokë e Premtuar, autori Barack Obama. Libri është një histori jashtëzakonisht intime, është historia e bastit të një njeriu të vetëm me historinë. Në vëllimin e parë ka shumë të pritur, drithërues, të memuarit e ti presidencial, Barack Obama rrëfen historinë e odisesë të ti të pamendueshme, nga koha kur ishte djalosh që kërkonte ta gjente vetën, deri kur u bë udhëhec si botës e lirë, duke përshkruar me detaje tejet personale, si edukimin e ti politik, ashtu dhe momentet e shënuara të mandatit të ti të parë të presidencës së ti historike, një kohë ndryshimesh dhe turbullirash dramatike. Obama i tërheq lexuesit në një udhëtim maramendës, që nga aspiratet e ti më të hershme politike, tek pika e rëndësishme e kthesës, fitorja e vyer në Asambletë Zgjedhore në Iowa, që tregoi fuqinë e aktivizmit kokë më kokë me njerëzit, tek nata vendimtare 4 nëntorit 2008, kur u zgjodh presidenti i 44-t i Shteteve të Bashkuara, duke u bërë kështu i pari afroamerikan që merrte postin më të lartë të vendit. Tokë e Premtuar është një rrëfim jashtëzakonisht intim dhe i brendshëm. Rrëfimi një njeriu që vë bast me historinë, i një organizatori për komunitetin që vë në provë besimin e tij në skenën botërore. Megjithatë, ai për asnjë çast nuk heq dorë nga besimi i tij se brenda eksperimentit madhështor amerikan në zhvillim e sipër, përparimi është gjithnjë i mundur. Ky libër kaq i fuqishëm dhe i shkruar me mjeshtri, pasqyron më së miri bindjen e Barack Obamas se demokracia nuk është një dhuratë nga lart, por një frymë që bazohet tek ndjeshmëria dhe mirëkuptimi, e cila duhet të ndërtohet ditë pas dite. Tokë e Premtuar u botua në Shqip nga botimet Dudaj në fillim të pranverës dhe është redaktuar nga Nexhat Miftiu dhe përkthyer mjeshtërisht nga Alken Miftiu.